Ambasada amerikane në Prishtinë u bëri thirrje të martën të gjitha partive politike dhe institucioneve të Kosovës që të respektojnë vendimet e gjykatës kushtetuese dhe të sigurojnë që qytetarët do të kenë mundësinë të zgjedhin përfaqësuesit e tyre përmes zgjedhjeve të lira, të drejta dhe paqësore. Komunikata e kësaj ambasade pasoi vendimin e një nate më parë të gjykatës kushtetuese të Kosovës, e cila e shpalli të pavlefshëm votimin e qeverisë së Kosovës të drejtuar nga Abdulla Hoti, ndërsa kërkoi që vendi të shkojë në zgjedhje jo më larg se 40 ditë nga data e shpalljes së tyre. Shefi i zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, Thomas Sunjong, po ashtu bëri thirrje për respektim të këtij vendimi, duke nënvizuar rëndësinë e një procesi zgjedhor të drejtë e të besueshëm edhe në kohën e pandemisë së COVID-19. Në vendimin e gjykatës kushtetuese thuhet posterash se personi i dënuar për vepër penale me një vendim gjyqësor të formës së prerë në 3 vitet e fundit nuk mund të jetë kandidat për deputet dhe as të fitojë mandat të vlefshëm në Parlamentin e Kosovës. Kjo nxiti menjëherë debate nëse disa nga antarët e televizjes vetëvendosje përfshirë këtu edhe kryetarin e saj Albin Kurti mund të kandidojnë, me që në janar të vitit 2018 një gjykatë në Prishtinë dënoi me kusht 4 deputet të televizjes vetëvendosje për hedhjen e gazit lotcjellës në Parlamentin e Kosovës. Deputetët e kësaj lëvizje kishin organizuar protesta dhe kishin bllokuar punën e parlamentit me gaz lotcjellës duke kundërshtuar një marrëveshje me Serbinë për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, si dhe atë për shënimin e kufirit me Malin e Zi, e cila u miratua në mars të vitit 2018. Ehat Miftaraj nga Instituti i Kosovës për Drejtësi i tha zërit të Amerikës se sipas vendimit të gjykatës kushtetuese asnjë nga deputetët që kanë vendime të formës së prerë për ndonjë vepër penale nuk do të mund të kandidojnë në zgjedhjet e ardhshme. Gjykata kushtetuese i ka referuar nenet 29 të ligjit për zgjedhjet, e cili përcakton mënyrë të saktë se ne qytetari i Kosovës duhet të plotësojë kriteret ligjore dhe nuk duhet të ketë kufizime sa i përket të drejtës për të kandiduar, e kundër kufizimeve thotë që kjo drejt kufizohet nëse dikush është i dënuar në 3 vitet e fundit me një vendim të formës së prerë nga ana gjykatave të rregullta. Por zëdhënësi i lëvizjes vetëvendosje për parim kryeziu thotë se kufizimi vlen vetëm për të dënuarit me burgim. Ne ende nuk e kemi të plotë këtë aktgjykim dhe vetëm pasi që ta kemi të plotë atëherë mund të kemi një përgjigje të plotë dhe përfundimtare. Por me që diskutimi po zhvillohet në nivel të në nivel të asaj që është bë publike, pra në nivel të atij njoftimi të lëshuar nga gjykata kushtetuese, ne konsiderojmë që në atë tekst bëhet e qartë që kjo ndalesë në fakt bëhet për të gjitha ata të cilët në 3 vitet e fundit kanë pasur një dënim me burgim. E në rastin ton, përkatësisht në rastin e zotit Kurti dhe zonjës Haxhiu, ata në 3 vitet e kaluara nuk kanë pasur një dënim me burgim. Ata kanë pasur një dënim me kusht. Zoti Miftaraj në anën tjetër thotë se dispozitivi i gjykatës nuk e përcakton një dallim të tillë. Nenë 29 i ligjit për zgjedhjet dhe thuhet mirë taksative dhe çdo kush që është i dënuar në 3 vitet e fundit me aktgjykim të formës prerë për vepra penale, këtë nuk e bën dallimin për vepra penale me burgim, vepra penale me kusht apo vepra penale me gjobë. Megjithatë, sipas tij kufizimi nuk vlen për postin e kryeministrit apo atë të ministrit. Nëse morëm për bazë standardin që ka ndërtuar gjykata kushtetuese me këtë vendim sa i përket integritetit të kuvendit të Kosovës, i njëjti pothuajse se në një shtet normal do të duhet të zbatoj edhe në raport me ekzekutivin, në aspektin moral, në aspektin etik. Mendimet janë të ndara rreth ndikimit të mundshëm juridik të dënimit të pjesëtarëve të lëvizjes vetëvendosje. Një pjesë e ekspertëve mendon se fakti që dënimet ishin me kusht nuk prodhon ndikime juridike, ndërsa një pjesë mendon se kjo mund të vështirësoj kandidimin e tyre. Për zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.